kanë thonë, kush është më i fort, kështu kanë thonë, kush është më i fort, kanë thonë, më i fort për keve në zjarë, zjarë e më i fort për keve, gjega, ja po, kanë thonë, a ka më të fort se zjarë, kanë thonë, ka më të fort se zjarë, uj, zjarë të qesin uj, u bo, a ka më të fort, se uj, diçka, ka më të fort frima, kanë ka të trenon detin kejtë, a ke pa frima si e përplas detin për skaj, me fort se uj, kanë ka më të fort se frima, ka, më të fort se frima ka, kodra, prej kur frim pa ato vati për rrit ato, nuk kanë shku ma ndej, frima se ka shku karapin ma ka Shqipnia, se ndonë kjo, a ka më të fort se frima, ka, më të fort se frima ka, ma i fort se frima, ma fort se kodra, ka më të fort se kodra, kur dridhët toka, a edhe kodra ti bëha, a ka më të fort, a ka më të fort, ka, gjumi, sa pali njoni ti tregoj në anite kur u drill toka ka pravja valla ishna kon të flet si gjata ashti toka a drill kis ka ni ka thona ka ma të fort se kjo ka thon ka ma të fort se kjo ma të fort se gjumi kusha dertët sal të s'kam flet tërn saba gajlët sal të s'kam flet tërn saba e pse kapijikin e kish harru qel e ka harru kapijikin qel prej kuja është do tut, prej ati shka është andej si vetë muslimat. Njeni ka morë të spit, njeni ka morë të spit. A më leku, ato a kështu ngreja, a kështu ngreja. Të spit janë tre loj të spit janë kej. Njeni loj të spit vë ngreja, qështu? Qështu? Fukarat, subhanallah, subhanallah. Fukarat, zënginët, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Trimat, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Të lojtë të spive në kejtë në islam. Nuk ka që lojtë të spive në islam. Që të janë të spit kejtë? Ta shti fukaraja s'pi ngre heqë. Zëngini pi ngre fukarave. Të mrena. Subhanallah. Jo, me shkejtë të votu me mara. A zëngini pi ngre të spit e fukarazë. Ato trimat i kanë lanë, kejt i kanë shlunë tuk. Si mund të kështo? Të tre lojt duhet të ngrejën të spit, por të tre lojt dhe vendin e vetë të ngrejën, si ka hije të ngrejën. Një di gjemë vlasni, kishin ra prej malësia së thellë, bunore i pata mamin, kishin ra prej malësia së thellë në qitë, të parën herë, prej malësia së thellë, edhe shofin minare, kur s'kishin pa minare një të në vetë, kur? Kure shofin ishin abit me te, tha njeni prej ative di vlasnive, tha, a thun sa ka qenë të gjatë ato mjeshtri që ja kanë bërë këta. Sepse kur si din se endet i gjikon prapa, po, kur si nje, tha, a thun sa kanë qenë ato mjeshtri të gjatë. Edhe shiqojnë për abit, kështu, a i qëtri vlas, a ja, tha, kështu, a i kishen pak me menë, kështu, tha, nuk është kusht, tha, vlavijem, tha, me pas qenë, tha, ato mjeshtri të gjatë, tha, po, tha, po, si e kanë bërë këta. Ta e kanë bënë ratë, pas ta e vetëm e kanë ngrejnë kështu. Ta e kanë ndërtu kështu ratë, fa një. E, kështu e këshin gjiku, pra, kështu si disendit kështu i gjikon. U bo, shkojnë në shpi e këshin të regu këtë muhabetin e gjenë malësi i thellë, ata qëhetë të ndëgjoj. Di vlazni këshin ra nesër me pasi, ju këshë bënë shumë merak me pa, këtë sendin e rëmullak të i gjatë kështu, kështu, kështu. Vinë, kur e shojnë minë amë? Ju këshë afru njeni bashkë afërn, kur e shajnë një derë në fondë. O, tha vlavijem, po kjo paska derë, tha. Në fundë tha paska derë. Edhe a e futi kokën ati, në atë derën. Kur e pa mrejnë e bosht, tha, u ba. Tha, bunar ka në e pa në qelë për pjetë. Tha, që ka bunar, tha, në qelë për pjetë. E ke shumë vështirë, e ke shumë vështirë me njerëzit që e shofin një se nuk e gjikojnë mirë, po e shofin kejt islamin, po e shofin. Por ata që zdin me gjiku mirë, që e kanë pa të parën herë, apo se kanë pa fare, ato i japin një lak në komend. E kur të hish atyre me janë shpjegu sendet, pas taj ditë të batis me ta vjenë. Jo du ditë të dalë, po ditë të batis. Njeni, më fali kështu, njeni ka shku të njeni misafirë. Në gjallarët e dima gjithë shka ka në Koran, shka ka në hadis, por e dimi dhe shka ka në popull. Edhe këtë e dimi sëpse, a i ka dhëmë një angrë mjallë të ati. Por i ka dhënë me hangrë mjallët në tepsi të petës. Një tepsi të pitës blët me mjallë.
ky miki se kish pa kur, s'kish një për ta se ekziston, se edhe i ka dhënë bukë të ministrit. Buka, ministri sa ardhë, ali shënë mjaltë, mjaltë ta mjaltë bukër, pësën mërë mjaltë me ta. A mjaltë ta lala ati bukër, s'ke mund zime nga. Sa ardhë dush me ngrana i ta mërë bukën prej dorë. Po kise ka ti që ka bukonë, tha, o mik, tha, qka është kjo që ma ke vukë tu? Tha, mjaltë, mjaltë, tha, mjaltë. Tha, qka është ki mjaltë, ashtë i kje dhe këtë punë, se di mo. O mjaltë, tha, na kemi tha bletë, i ka tha, na kemi bletë. Tha, qka është ajo bletë? A, tha, miza. Tha, dhe, na kemi miza. O, tha, këto janë qera, i ka tha. Mos po kuptojmë dikur. Tha këto janë qera, tha këto shkojnë me kulot, tha sa ke zonë që balin, a balin me ti. O, tha këto nuk shkojnë me që balin, tha këto shkojnë vetë. Tha, e kush i bje? Tha, vetë vinë, që ti bëjë, zotë i shpijës? Sa po dojnë me iman, dhe i me spjeguaj, ala ma fel. Këto vetë shkojnë, tha vetë vinë, o, tha ndë gjithë ka po të thëmë. Edhe na, tha i kemi do, tha na hangrëm sobë, as dinë me dalë prej sobë, tha veç. O, tha qera, bre, shka mi bo, shka mi fut, shka mi bo. Sa ma shumë që të fut është ma fel, a i largohet. Rinia e tashit në moment, disponimi i të rive në moment, është ksiloj disponimi. Sa ma shumë të hish ma thel me ta, ata të largohen andej se tutën se po hinë në islam, e po bonë të shka, po bonë është ngërç, po shtangër. Kur tjenë jashtë e islamet janë ma të lirë, kështu. Jo, sa shashtu, atje je shtangë, jashtë a fejës, kur të hishë në islam, lirësh. Kja dini jonë, kur të hishë mrenda, jeton i lirë. Allah e bafë në të i baditin, shë Allah i lirë, il-Fatiha.